patjetër urdhron. Zoti Braçe, në fakt neve u larguam dje nga komisioni dhe nuk ishim në pjesën e dytë të diskutime në komision, po u njohëm nga media me faktin që dy gazetare të terenit që janë prezent këtu në komision ditët e fundit, ju i kërkuat që të largohen. Unë nuk e di sepse nuk kam qenë prezent as unë dhe as kolegët e mi, por nuk më duket se është një akt shumë i bukur, për më tepër për gazetarët e terenit që punojnë pa lodhur për të mbuluar të gjithë veprimtarinë e komisionit tonë, po edhe të parlamentit. Nuk e di se çfarë ka ndodhur, por ju, duke qenë gazetar, besoj i kuptoni më mirë vështirësitë e tyre, për më tepër që ishin të dyja zonja atje. Nuk është në standard të këtij komisioni, të paktën për sa kohë unë jam ulur në këtë komision, këtu kemi pasur transparencë. Nuk është në standardin e asnjërit prej nesh këtu që gazetarët të cilët ndjekin punimet e komisionit largohen nga komisioni. Kjo sallë parlamenti, po edhe sallat e tjera kanë parë kriminal që kanë hyrë këndar e nuk i kanë nxjerrë njerëj nga komisioni. Dhe të nxjerrim dy gazetare, të cilat ndoshta kanë qenë duke diskutuar, që me sa bisedova unë më pas me to, ishin prekur dhe mërzitur shumë, të dyja profesioniste. Të dyja nuk e mbulojnë Partinë Demokratike, asnjëra prej tyre nuk e mbulon Partinë Demokratike, mua nuk më duket normale. Transparencën e munguar të qeverisë, ky komision e ka ofruar deri tani dhe shpresoj që të vazhdojë dhe ta ofrojë. Nuk më duket një akt normal dhe besoj që kam edhe mirëkuptimin tuaj për faktin që të gjithë, se duke qenë se shumica janë zonja, zonjat që mbulojnë Komisionin e Ekonomisë kanë një sjellje profesionale, janë treguar korrekte, nuk kemi pasur asnjëherë problematika këtu në komision dhe jam e sigurt që kështu do vazhdoj. Por të paktën për kolegët e opozitës, mungesa e transparencës është një akt i paprecedent. Unë e kuptoj që njëri tjetrit ne ndonjëherë nxehemi dhe i themi dhe shumë fjalë dhe i fyem, po të paktën të mos lejojmë që kjo të kalojë përtej nesh, të mos kalojë tek palët e treta. Faleminderit. Zeynep Bagu, unë prisja e që ju mos kopjoni të kryetarin e partisë, por thjesht të dini çfarë ka ndodhur. Në kushtet kur nuk dini çfarë ka ndodhur, nuk u mirë kuptoj, nuk u mirë kuptoj. Prandaj pra pikërisht. Nuk më po ky është problemi juaj. Unë nuk e veproj asnjëherë kur zbatoj rregulloren. Rregullori i mass medias e firmosur nga ish kryetari i kuvendit, jo nga unë. Në 32 thotë: personat e akredituar pranë Kuvendit të Republikës së Shqipërisë që ndjekin punimet në seancë plenare dhe organet e kuvendit nuk duhet të shprehin shenja miratimi apo mos miratimi dhe janë të detyruar të respektojnë rregullat e përcaktuara nga byroja e kuvendit për mbajtjen e qetësisë. Në rast shkeljes së tyre, drejtuesi i mbledhjes kërkon largimin e tyre nga salla. Zonjat nuk kanë bërë këtë, kanë bërë shumë më tepër se kaq. Këtë janë rregullat. Tashi me radhë, juve i pari. Për këtë qështje? Ke kjo qështje? Ke kjo qështje jo në përbashkët, në rionë. E një gjova citimin që bëre për reguloren, por unë gjykoj që sot medjave i dëgjërojës një skuz, një falje. Për fatitë mund t'ja bështë. Prit. Jo, do, se bën ti e, po ju në mërtat. Ska problem. Ne këtu nga ka sillë populli, edhe kur zihemi, edhe kur pajtohemi, populli do di qërë themi ne me njëri tjetërën, dhe janë ato gocët, që ti i kënë zirë jashtje, që e bëjnë të me besnikri, me integritet, pa majtur kraun e askujt. Po mos ishin ato, ne s'do mësonim për 5 milionët kja abilajt, ja kishin takë zhdo mui ministrit parë të brëndshëm. Po mos ishin ato, ne s'do kishin dit asgjë për 20 milionët e eurove që i duheshin ministrit si kreu i një qarku. Po mos ishin ato, zotni, jo, më një qëta më rajon se 2 sekundat plasë. Po mos ishin ato, ne nuk duhet dinim që Nazer Saiti u arratis mrena natës me bashkëpunimin e qeverisë. Vetëm që mos ishte këtu. Dhe po mos ishin ato, ne nuk do ligjonim të hynere të kona dalim për ditë.
pra, ja kështu është e vërteta. Ne nga mediat i kemi mësuar të gjitha, edhe që vëllai i ministrit aktual është i dënuar. Jo, jo, edhe një herë. Ne të gjithë i detyrohemi medjave, edhe kur jemi në pushtet, edhe kur jemi në opozitë. Na pëlqen s'na pëlqen ajo që shkruajnë ato. Po kanë dinjitet në tyre, dhe ato vinë dhe nxjerrin bukën me dinjitet, me integritet. I detyrohemi shumë atyre, ndaj i thash zotit Braçi që duhet i kërkosh një falje. Po se bën dia bëjun në emër të opozitës. Ta bësh falje. Zemi ma, unë nuk e kuptoj pse ndjeni një herë, se ketoni, ketoni. Edhe një herë, zotit Mima, unë jam i detyruar të gjoj dhe unë erës, së është një problem i madhë në këtë histori, gjithë se cili ka drejtën të thot atë që me ndonë, dhe ta thot si dojë. Ndjes edhe që vëzhgova që toni ju e si ishte në normalitet. Por, mua më intereson e vërteta. Gjithë sa thatë ju, u kenë zbuluar nga gazetarët, sidomos ato të Habileve, Nazëreve, këdion, si kanë emra dhe da. Nuk di nga se nje mësuar juve. Unë i kam mësuar nga një raporti, policisë italianë, ose më saktë policisë financiare italianë. Po pra. Edhe këtë rastin e fundit, për cilin ju thoni, unë kam dëgjuar nga Partia Demokratike, unë nga gazetar. Kështu që, po pra, gazetari doli dje tha, unë gazetari dje doli edhe tha unë nuk dje asgjë. Por çfarë rëndësie ka kjo? Histori tjetër është prokurorisë. Kështu që patjetër. Unë mezi prita ditën darkë të shikoja videon. Dhe me si kam denjur, domethënë për të parë videon. Dhe e pash videon. Pa më rad. Por thash edhe një herë, ka një rregullore të Vendit të Republikës së Shqipërisë për gjithë ata që akreditohen edhe mundohen të bëjnë punën e tyre në ambientet e kuvendit. Në momentin që shkelet kjo, kanë bërë shumë të tepër se kaq se ti s'ke qenë fare. Ti s'ke qenë fare, o mund të lexosh intervistën e kujtdo, s'më intereson fare. Ky është problemi. Që kur si e këtu lexon diçka edhe mendon se ke dëgjuar të vërtetën. Ky është problemi. Në rast se ju duhet, mund të ndiqni pamjet e këtyre kamerave këtu edhe besoj që kuptoni se çfarë ka ndodhur. Çfarë si ka? Urdhëroni zotëri ju e keni fjalën. Faleminderit. Tani, për shkak të përgjimeve, të ditë është folur shumë për Vlorën. Është folur për ministra trafikant, drejtues policie trafikant, e të afërmit e ministrave trafikant. Skema është aqe thjeshtë sa e pa besueshme. Edhe unë do të kisha të vështirë të besoja, nëse nuk to, nuk do ishim provuar nga prokuroria dhe gjukate italiane. Nga njën kemi ministra trafikant, një nga të cilët është në arrest për trafik droge. Nga në tjetër kemi të afërmit të tyre në burë në Itali, në Etim, ose në burë se janë dënuar për trafik droge. Dhe nga në tjetër kemi shefat e policisë në kërkim. Edhe ata po ashtu të akuzuar për trafik droge. Për të gjitha këto ne vazhdojmë të flasim dhe bëjmë mirë që flasim. Kemi folur shumë për Vlorën, por nuk kemi folur për pjesën kryesore të qytetit të Vlorës. Nuk kemi folur për qytetarët Vlonjat. Për ata që kanë vuajtur, do vuajnë edhe po vuajnë edhe sot, pasojt e kësaj skeme kriminale, që ka për të mbetur në historinë e Shqipërisë dhe ka njollosur Shqipërinë në rajon dhe në gjithë botën. Vlonjatët, ata që akoma nuk kanë ikur, ata që duan të jetojnë një jetë të qetë, ata që duan një punë normale dhe që ndrojnë një jetë më të mirë për fëmijët e tyre. Nuk kemi folur për nëna që jetojnë me terrorin se mos fëmijët e tyre bëjmë prej para së letë dhe të shpejt dhe bëjmë skafista. Sepse Tahiri dhe vllai Xhafajt, apo shefat e policisë, nuk e ngisin vetë skafin me drogë, duke rizikuar jetën. Ata dërgojnë të rinjë vënjat që të mbyten det, ose njërës si babalja, me cilët pastaj talen dhe në rastin më të mirë i lënë të kalbën burgjeve. Vetëm në 2017-ën, a e dini sa kanë qenë personat të mbetur të lënduar në atentat për vrasje vetëm në qytetin e Vlorës, vetëm në 2017-ën. 17 veta, nga cilët 6 të vrarë dhe 11 të plagosur, midis tyre edhe një 8 vjeçar, vetëm në qytetin e Vlorës.
Po për misterin e peshkatarve blonjatë të humbur në det, keni dëgjuar ndonjëherë? Sipas një reportazhi të Birn dhe Zërit Amerikës, midis 2016 dhe 2017, kanë qenë të paktën 13 persona që kanë humbur jetën në det dhe që dyshojnë të kenë qenë të përfshirë në trafik droge, por që policia i regjistron si peshkatar të humbur. Ky është misteri i peshkatarve të humbur në qytetin e Vlorës. Ferzilete Senkaj është nëna e moshuar e një djali të ri, Leonard Senkaj, një prej peshkatarve të zhdukur në det sipas policisë, por që ajo vazhdon dhe e pret. Shkoni dhe thoni asaj që ministri Xhafaj nuk ka lidhje me të vajin e vet që është i dënuar në Itali dhe i përfshirë në Shqipëri në trafikun e drogës. Shkoni thoni asaj. Shkoni thoni 98 vjeçarit të plagosur në atentat që Tahiri ishte i pafajshëm dhe se Audi dhe përgjimet e antimafjas italiane nuk janë provë. Thojni tre fëmijëve të mitur të Adrian Hitaj, dhe ai doli në det dhe nuk u kthye më. Thojni që ministra, të afërmit e tyre dhe shefat e policisë trafikonin së bashku dhe e kthyen Vlorën në bazën kryesore të trafikimit, por Rama nuk e dinte dhe nuk mban përgjegjësi, sepse nuk e dinte Rama. Nuk dinte as për ministra, as për të afërmit e ministrave, as për shefat e policisë. Kjo majorancë, se cili prej antarëve të kësaj majorance, deputet apo ministër, që mbron me verbërik ta pushtetar trafikant, janë përgjegjësit e vërtet të këtyre vrasjeve dhe vdekjeve. Në vend që të vini këtu dhe t'i mbroni, duhet të shkoni të gjynjëzojeni dhe t'i kërkoni falje atyre familjeve që kanë humbur një të afër, sepse po mos të kishte lejuar dhe po mos kishte bërë të mundur trafikun e drogës në Vlorë, mos ta kishit bërë ju të mundur. Ata sot do ishin gjallë. Jam i bindur që nuk ju vret fare ndërgjegja, se po të ishte ndryshe, në njëri për jush do të kishtë ngritur zërin, për ju eshtët, dhe kjo ju bën përgjegjës. Ju bën përqeshur, po ju bën përgjegjës. Ju e mbajtët, ju e votuar, ju i votuar, ju e mbajtët atë qeveri. Ju bën një përgjegjës, sepse me eshtin dhe votat tuaja, ndërtuat të shtetë kriminalë. Vetëm në Shqipëri ndodhë që kur një gazetari guximshëm nxjerr një provë me audio, video dhe dëshmitar, në Shqipëri qeveria dhe prokuroria përndjekin dhe hetojnë gazetarin dhe jo trafikantët. Vetëm këtu ndodhë. U deshën pothuaj se 4 vite që të zbuloheshin provat të mjaftueshme për të arrestuar ministrin e brendshëm të parë të qeverisë Rama. Përfshirja e ministrit të dytë të brendshëm u zbulua pas më pak se një vit. Shqiptarët nuk kuptojnë se si është e mundur që ministri i brendshëm Xhafaj nuk ka dhënë akoma dorëheqje. Si do të mundet ministri të takojë homologët e vetë, atë italian për shumë, ndërkohë që i vllai i vetë është në burg për trafik droge. Si do takojë, për çfarë do flasë? Rama duhet japi fund këtij turpi dhe të shkarkojë sa më shpejt ministrin e brendshëm. Faleminderit. Zoti Braçe, faleminderit. Unë besoj që duke parë humbjet e mëdha që po ndodhin në ekonominë shqiptare, ky komision, parlamenti duhet të ishin dedikuar jo një seancë, por një sër seancash këtij shqetësimi të madh, i cili është bërë publik nga shoqatat e prodhuesve shqiptarë, eksportuesve. Janë regjistruar në 4 muaj të parë të këtij viti. Ndërpritet mbledhja, zotëri dil për jashtë. A mund të dim arsye pse se ky është parlament? Po çfarë arsye? Cila ishte fyrja? Është për procedurë. Çfarë fyrje më çer? Cila është fyrja? Për çfarë është mbyllur mbledhja? Zoti Braçe, cila ishte fyrja? Se ne nuk dëgjuam. Zotëria të thotë